Përshëndesi Lir, gjithçka në fakt prej disa orësh ka përfunduar këtu në Pallatin e Kongreseve. Tema kryesore padyshim ka qenë zhvillimi rajonal i 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor në mënyrë që më pas të antarësohen në Bashkimin Evropian. Pas sesioneve të mbyllura ku kanë diskutuar liderët, edhe pse liderët e dy vendeve kanë munguar, Kosova dhe Mali i Zi, katër vendet e tjera kanë qenë pjesëmarrëse në tryezë ku kanë diskutuar së bashku me Komisionerin për zgjerimin dhe fqinjësin Oliver Varhej. Në deklaratën apo në konferencën për mediat, Varhej dhe Kryeministri Rama kanë dar detaje mbi atë të cilën është diskutuar saktësisht në takimin me dyert të mbyllura mes Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor. Ndau disa prej pikave kryesore sa i takon planit të rritjes i cili u bë edhe me dijen në nëntorin e 2023-shit për 6 miliard euro që Ballkani Perëndimor do duhet përmes aplikime për fonde në pikërisht Bashkimin Evropian. Pika e parë kishte të bënte me rishikimin e kostove të transaksioneve për të gjithë ata qytetarë të cilët do duhet të dërgojnë lek për familjarët e tyre në AD, do të kenë mundësi të paguajnë 6 herë më pak, kështu artikuloi kryeministri Rama, dhe Shqipëria do të tentojë që të paktën kjo është ambicia, tha ai, deri në muajin qershor të jetë pjesë e zonës së përbashkët të pagesave me euro. Një tjetër pikë e rëndësishme ka të bëj pikërisht me heqjen e kohës së pritjes në pikat kufitare dhe kjo gjë duhet të përfundojë deri në fund të këtij vitit, ato të cilat njihen ndryshe si korsi të gjelbra, deklaroi komisioneri Varhej. Kjo gjë do të sjellë edhe një ulje të kostove për bizneset. Një tjetër pikë ka të bëj me kërkimin shkencor. Në fjalën e tij, komisioneri Varhej bëri me dije se synojmë që të kemi një qendër ku këto industri, saktësisht sektori farmaceutik apo ai digital, mund të mbështeten pikërisht në rajon në Ballkanin Perëndimor. Dhe pika e katërt ka të bëj me rrjetin e internetit falas në hapësirat publike. Saktësisht për këtë gjë do duhet të alokohen edhe fondet për bashkitë, deklaroi ndër të tjera komisioneri Varhej. Këto kanë qenë katër pikat kryesore për cilat është diskutuar në takimin e mbyllur dhe është bërë me dije në konferencën për media ditën e sotme. Më pas ka patur edhe disa deklarata për çështje si integrimi i Shqipërisë, çështjet e Kosovës apo Serbisë, edhe pse nuk u artikuluan të dyja vendet, pra nuk u përmendën të dyja vendet, por u dhan mesazhe për të mos e përcjell të gjithë konfliktin apo mungesën e dialogut me njëra tjetrën te pikërisht plani i rritjes së Bashkimit Evropian për vendet e Ballkanit Perëndimor. Po Ilir? Po, Eksele, kjo për sa i përket të financimit, fjalën e tij Varhej e mbylli duke thënë kush i kryen reformat merr i pari fondet. Po për tek kësaj doja që të flisnim pak për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Diçka ka thënë edhe në lidhje me këtë, gjithashtu edhe për le të themi ndalesën e përkohshme të fqinjit ton Greqisë apo jo? Ilir, mund të ketë në muajin mars lajmet mira nga Brukseli sa i takon hapjes të grup kapitullit të parë me Shqipërinë. Doja të kujtoja për opinionin publik se kjo çështje nuk u bë mundur apo nuk u realizua në fund të muajit dhjetor të 2023-shit për shkak të asaj që njihet si bllokimi i Greqisë apo vetes greke për shkak të çështjes Beleri. E në këto kushte ka dhënë një mesazh nga Tirana pas samitit edhe komisioneri për zgjerimin Oliver Varhej. Ndër të tjera, ai ka deklaruar se ne jemi dakordësuar në Bruxelles se Shqipëria është gati për të hapur grup kapitullin e parë. Se kuptoj dot pse nuk e marrim këtë vendim. Nuk krijohen marrëdhënie të mira me fqinjin nëse e pengon. Kjo fjali ka qenë edhe një mesazh drejtuar Greqisë, fqinjit ton jugor, për cilin deklaroi se nëse pengohet një fqinj, atëherë nuk krijon marrëdhënie të mirë me të. Por ka dhënë një dritje jeshile duke deklaruar se ne po përpiqemi të ndihmojmë dhe shpresojmë që muajin tjetër, ndoshta ka fjalën për muajin mars, duke marrë parasysh se sot jemi në 29 shkurt, ditën e fundit të muajit shkurt, që të hapim negociatat e vërteta, sepse dëshirojmë që të hapim negociatat për grup kapitullin e parë me Shqipërinë. Do të shohim në muajin mars nëse do të ketë një dritje jeshile nga Brukseli për Shqipërinë. Shpresojmë. Ndërkohë, këto ishin deklaratat më të rëndësishme të Varhelit. Eksola doja që të flisnim pak për deklaratat e kryeministrit Rama. Duket se ka qartësuar paksa ditën e sot me marrveshjen e folur ditën e djeshme midis Zelenskit dhe kryeministrit për sa i përket armëve. Ai tha, në fakt të gjitha vendet pjesëmarrëse dhe këtu nënkuptonte vendet e Ballkanit Perëndimor, ramë në parim
që të bashkëpunonin përsa i përket armatimit, prodhimit të armëve. Çfarë u tha diçka më shumë lidhje me këtë nga ana e kryeministrit? Një dit pasi Volodymyr Zelensky mori pjesë në samitin dedikuar vendit të tij Ukrainës dhe në vizitën e tij të parë bilaterale në Shqipëri, kryeministri Rama ka dhënë edhe përgjigjen e parë sa i takon dorës së shtrirë apo kërkesës apo ftesës, nëse do ta quajmë ndryshe, të Volodymyr Zelenskyt për rajonin e Ballkanit Perëndimor për të bashkëprodhuar municione për Ukrainën në rajon. Në fjalën e tij, kryeministri Rama deklaroi se Shqipëria nuk ka një industri prodhuese të jeteve ushtarake, duam ta kemi së pari për vendin ton, kemi punuar dhe jemi duke punuar për gjetur marrëveshjen dhe partnerët e duhur në mënyrë që të ringjallim infrastrukturën ton sa i takon këtij sektori. Propozimi nuk ka asgjë të jashtëzakonshme, tha ndër të tjera në fjalën e tij kryeministri Rama, dhe siç e përmendë edhe ti, ai deklaroi se të gjitha vendet dhe jo vetëm Shqipëria i kanë thënë po kësaj kërkese të Volodymyr Zelenskyt. Ky është një proces, e dim që duhet të investojmë më shumë në mbrojtje. Ka vetëm një kusht, ta bëjmë atë me alatët tanë dhe jo me të tjerët, duke përmbyllur përgjigjen e tij ndaj deklaratës apo kërkesës së Volodymyr Zelenskyt për vendet e Ballkanit Perëndimor në mënyrë që të jenë bashkëprodhuese të municioneve për të ndihmuar Ukrainën. Ndoshta në javët apo muajt në vijim mund të ketë edhe zhvillime interesante sa i takon kësaj çështje ilirë që prej ditës së djeshme ka marrë edhe një jehon në opinionin publik edhe atë mediatik. Po, e kësio lehet diçka të fundit, lutem shkurdimir, samiti tashmë ka përfunduar, delegacionet janë larguar nga Shqipëria, janë lehtësuar masat paktën në perimetrin e qendrës, aty ku ka qenë vëmendja më e madhe gjatë këtyre dy ditëve. Pak minuta pasi përfundoi edhe konferenca e cila ishte përmbyllëse e këtij samiti të 29 shkurtit në Tiranë, të gjithë liderët janë larguar dhe delegacionet respektive. Tirana i është rikthyer ditën e sotme normalitetit, të gjitha rrugët janë të kalueshme për qytetarët, por edhe për automjetet, duke përfunduar edhe masat e sigurisë nga ana e policisë në kuadër të dy aktiviteteve që u mbajtën një ditë më parë dhe ditën e sotme, masat të cilat kishin nisur që nga mbrëmja e së martës, atëherë kur Volodymyr Zelenski mbriti në vendin tonë. Megjithatë, pasditën e sotme edhe kryeministri Rama do të udhëtojë jashtë vendit i lirë, ai do të jetë për një vizitë në Baku të Azerbajxhanit. Eksula, faleminderit shumë për gjitha shpjegimet, për gjitha informacionet që përcolle.